Gjese ardhe, drejtori i shkollës Zina Dalia. Tradicionale që kemi bërë në gjithë shkollat, por në ndimë dhe jashtë me e ndë. Ja më mirë në mbrojtë. Shë e më sotë gërë, në pashë njësë. Gjithë të cilë? Iku, vini, vini, dhe e shkollat. Ah, sabe, vou pegar aqui. Tá vendo?